O, Qazim o! O, Qazim! E pa, po diku. O, je kësa o, Qazim o! O, hajde, hajde, kush është? O, sa je gjallë me burr. O, hajde, hajde, bëri furt. O, hajde, hajde, me se të ka pru Zoti. Ai një mirë. A më i duhet e hajde. Hajde te pas ke piko, që ke ke orë, dhe ja. Ai një mirë, hajde, ama qatë, ama qatë gujta që që kopë. Hajde, bate, që të pilon për mate. Ti ku drejt që shkon. Që do bë? Ku duhesh, ku duhesh, hajde, ku duhesh, e ty bëna problem. O, Qazim e pa i Ja, ja që ko pak ma natë vllai. Ja, ja pak ma natë se po vjen këtë qysh si mas dire. Gëgja, më të pas na po. A vallohi s'pa del hamdi. O ty po po më i vriti pe jude, a i një mirë, Vallohi mirë. a më i duel hamdi. Pa i mirë, be, vallohi me thonë se ty be kur qyshesh. Bërë. A i një mirë hamdi, Vallohi mirë, be mirë. a i një shna shahat, ata Vallohi. djele vllazën e kushëri. Vallohi, vallohi këtë me thonë mirë, vetë nuk jam kur qysh. Se qa pe qkofit po në këmbë. Pasha Zoti, ma të kallëzuan drejt, shpina diçka myti. Hamdi që e shërën krye kune i rija të kupton 100.000 herë. Pasha Zoti, Qazim fjalët e tua më kanë rrodh në men kur e posh dhimte. Hajde bërëm kaj dohet se ty bën lafës nolën kur. E do lesh lafës, dhe se bërëm qëtu. Oj, nera të rri. Hajde Allahi tuhet. Dhe qysh je? Mirë, hamdi mirë, po mo, be që është të vallohi. Ata djem, apo folna qysh jana? Hajde. Jo. A vdiqim vete për djel, po thirrën, po nihum një farë interneti. Ha! Pasha Zoti, Qazim, edhe një jami, po thot mos afru pe ati hiç po, po të kallëzoj drejt, hiç marak s'pa kam. O pasha Zoti, me shti interneti, shpesi me shti kaflortin është. Të ditën e lume gruaja pas në internet. Vallohe, Qazim, edhe një po thojnë që ashtu, thash me prua një ditë gruaja shoqër Zotin nuk e din. Po e ka hëngër drejt që ka shtikë shi jami ma poshtë, ma Pas ki që e bënë hamdi të vallohi me dyja. Vallohe, ma Hamdi gruan qysh e kije se më kalzej lazi na sufit. Tha nuk kam mirë diçka gruaja Vallohe, hamdis. po ankon, po ankon. Pe shkofit. Vallohe, pe jo nozav. Hamdi bre, me të thonë se tash një me lofin, lofin e nxjerrnajta me hamdin e bejtës, ti lazit na suf. Ka kallzue për boj, që keshtu të kallzue, po e lidhojnë shumë. Po djetë bobshka, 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 e thash ho drejt që hong, drejt që u përlodh, e ka nisë të marja pije qëtu. Vallohe, e këshyra si terë më dok, veç mirë i ka ra, por hajo kuf, Mirë shumë, faleminderit shumë hamdi. veç Qazim bre, atje me shkue po thujnë mirë fort, po vallohe po kushton. Pa i pa kushtë hamdi për vallohi, këna hije kanë anë tri. Pasha Edhe Zoti, sta djemë tënë për na këshyri mirë, edhe po mohun vetë mirë, nuk e di a e di ti këtë kallamue si ka poshtë. Tash. e ku ketëm kallzu hamdi për kallamëc, E pa shë që me di fort mirë ti, unë e ti një hektar. Pa në ka po, sa ndese na pasha Zotin me të thonë ushqimi u ku më natyral, tash edhe nuk përdojnë e një punën e të djallë. Pas me nejt më ne kam postu e Zoti djalli jam e të ditën e luve pas me telefon rriq atje. Vallohe, heq, Qa drejt që u heq, po, qa, Qazim, qa po shohin në tokë? Nuk ka Qazim që edhe një jami, Hajde, njënën kome që të pijet, njënën të poshtë, e Allahi një më. Tash. edhe ku ketëm thonë, Kështu të vetë, Por i lazin. I lazin asufit, e ka dhonë qikën, vallohe, se po po vjet i shusha si shtirë, si ka i bet me vetët e djallë. vallohe, me të kallëzuen drejt i laz, ky i Ha! ky i lozi, ky i lozi, qikën, nuk e ka dhonë, Bash qikën, mirë. të shpia e ka, po ja lypën, po ja lypën qoftë, po.